Minatorët e bulqizës do të hynë në grevurie, në rrasë nuk do të plotsojnë kërkesat për përmirësim të kushtave të punës. Hapi ekstrem që pritet të nërmarin minatorët është parashikuar për me zitën e sënës në orën 12, ku 700 minatorët do të përshkallzojnë masat e tyre, që nisën me protesta për para ambjenteve të kompanisa të sërë. Dita e dil ka shënuar ditën e gjashtë të protestave, për gjatë cilave janë për e dhe kërkesat e tyre. Kërëj Konfederatës Skoll Nikoli ka deklaruar se mos marja për asysh as për e këture kërkesave, po shtu gradualisht minatorët që të mendojnë për futin në grevurie. Dy ditë më parë, protesta u shvendos në kërëj qytetë para Ministrisë e Ekonomisë Trektis dhe Energjitikës, ku minatorët këm për një takim takime ministrin. Biseda mes përfajtësisë e minatorëve dhe zëvëndës ministrit në Ritana Libali, zjati rreth njërë për si pas minatorëve, kë takim nuk solja zgjotëre. Minatorëve të bulqizës të mbështetur dhe nga atate Ilbasanit, Mirditës e tjerë, unë beten edhe pakor nga greva e uris, në rrasë e kërkesat e tyre për rritjen e pagave dhe ndryshimin e moshës e pensionit, nuk meren për nga qeveria.